Kam jetuar 17 vjet në Amerikë, jo pak, pjesa më e bukur e jetës aty. Dhe jam kthyer para 10 vjetëve, merrem me imobiliare dhe me ndërtim njëkohësisht. Ka qenë shumë e vështirë kur flisje me njerëzit këtu, je i çmendur që je kthyer nga Amerika. Por po ju betohem që kam punuar 18-19 orë me dy puna. Dhe po ti punosh ato sot këtu në Shqipëri, mund të marrësh shumë shumë herë më shumë se si në Gjermani dhe këto vendet. Amerika një është një fabrik pune që shkon punë shtëpi, punë shtëpi. Nuk e kuptojnë njerëzit. Këtu pim kafen, bëjmë jetën si na do qefi dhe iki 10-15 herë në vit me pushime. Ikim nga hera me pushime dhe e njëjta gjë që tha djali, gjithë parafolësit thanë gjërat më të sakta. Këtu është vërtet një Amerikë e vërtetë. Amerikën e gjeta këtu. Shkova në ëndrrën time në Amerikë dhe e gjeta këtu.